Banorve të Kasharit, Rion Veliu premtoi se zona Unazës së Re, ku muajt e fundit ka pasur protesta kundër shëmbjes së disa objekteve, do transformohet në një lagje model në Tiranë. Për gjithë ata, për cilën fjala Astir është kthyer në një fjalë problematike, unë ju them këtë. Do fitojmë bindshëm dhe do punojmë po aq bindshëm që Astiri nga zona e kthyer në një fjalë problematike, në një situatë kronike, në një blokim non-stop, jo vetëm do zhbllokohet, jo vetëm do investohet, por siç kemi transformuar zona tjera që më përpara quheshin fjalë të këqija, do të jetë një lagje model e Tiranës. Veliaj nuk harroi që të thumonte edhe kundërshtarët, duke i cilësuar ata si turist politik në vend. Çi dumë këto muhabetet e Shqipërisë dhe Tiranës, dhe në fakt kanë drejtë ata të zgjidhen me pasaportat tuaja. Duan të kandidojnë qeverisë në Shqipërinë dhe janë bërë gjithë holandez, gjithë austriak. Kanë drejtë ata s'kan pikë lidhje me Shqipërinë. Ata janë turist politik në Shqipëri, po çfarë do shkojmë ne të votojmë për çerdhe për kopshë, ne këtu s'po na japin vizë amerikane. M'fal, e kujt i bëhet vonë se Saliut si japin vizë? E kujt i bëhet vonë se Tit Vasilit si japin vizë? Nëse bota ta ka heqë vizën, në fakt ky është inkurajim ta heqin vizën dhe ne. Erjon Veliaj tha se të gjitha projektet e realizuara në mandatin e tij të parë si kryebashkiak u shërbejnë të gjithë banorëve të Tiranës. Mbaj mend kur bëm këndin e lodrave në Kashar, në Tekastirin. Kush loz aty? Vetëm kalamajt socialistëve? Se ka njëri aty që i pyet çka ke mamin dhe babin kur luajn? Luajn gjithë. Kush loz të fushat këtu që bëm këtu në ri? Vetëm kalamajt e socialistëve? Keni pa njëri aty që i kontrollon si kanë prindrit? A nuk luajn gjithë? Po në këto rrugë të reja ecin vetëm socialistët. Po në këto lulishtë të reja ulen vetëm socialistët. Po tani që po vjen i gjithë investimi më i madh në historinë e Kasharit për furnizimin me ujë direkt nga Bovilla, do pin vetëm socialistët. Ne nuk i ndajmë njerëzit. Ne nuk i themi ti e knej, ti a ne. Kryebashkiaku Rion Veliaj i ftoi qytetarët e Tiranës që më 30 qershor të votojnë bashkë me familjarët dhe miqtë e tyre për 30 vite që do të vinë.